Përshëndetje shikues të televizionit Klan, jemi bashkë si çdo ditë për të njohur me më të rijat e motit sot në vend dhe Europë. Sipas meteorologëve, Berajoni i Mesdhehut ka vijuar në kushtet e paqëndrueshme atmosferike, ku vranësira të shumta si dhe reshqi e shiu kanë qenë mbi zotruese. Po ashtu me vranësira të dëndura, si dhe reshqi dëbore është paraqitur rajoni i Ballkanit, edhe Europa Veriore ka vijuar me të njëjtat kushte atmosferike, por më të qëndrueshëm ka patur në Europën qendrore si dhe në Europën lindore. Tani po njohim situatën meteorologjike në vendin tonë për ditën e sotme. Sipas meteorologëve, Shqipëria gjatë paradites është zotëruar nga alternime këtë dimër si dhe vranësirash, ku më të dukshme kanë qenë në zonat veriore duke sill reshqi të pakta shiuse dhe dëbore, ndërsa në pjesën e dytë të ditës do të kemi një zhvillim të vranësirave kryesisht në zona qendrore, duke sjellë reshqi e shiu të cilat të gjatë natës e shira do të përfshin pjesën tjetër të territorit shqiptar. Për sa i përket temperaturave të ajrit kanë vijuar konstante në mëngjes, por rriten në mesditë duke regjistruar vlerën minimale -1 grad Celsius, ndërsa maksimumi në mesditë 14 grad Celsius. Era ka fryrë mesatare me një shpejtësi 45 km në orë në drejtimin kryesisht jugor dhe kjo do të bëjë që në brigjet Adriatikut edhe Jonit të krijohet dalgëzimi 4 ball. Ndjekim tani tabelat me temperaturat minimale dhe maksimale për sot në qytetet kryesore të vendit rreth Europës. Për ditën e nesërme sipas meteorologëve, Europa Veriore, Europa Qendrore, si dhe rajoni i Ballkanit, do të uvijojnë me vranësira të shumta, reshqi e shiu dhe reshqi dëbore, por më të qëndrueshëm me kthjellime si dhe vranësira kalimtare, do të uvijojnë Europa Lindore si dhe Europa Perëndimore. Tani po njohim situatën meteorologjike në vendin tonë për ditën e nesërme. Sipas meteorologëve, Shqipëria do të uvijojë në ndikimin e një moti të vranët, si dhe reshqeve të shiut, po ashtu edhe reshqi dëbore konkretisht në zonat veriore si dhe në zonat verilindore. Kjo situatë atmosferike do të uvijoj deri pas dite, ku më pas pritet një përmisim gradual të kushteve atmosferike fillimisht në zonat bregdetare, më pas gjatë natës në pjesën tjetër të vendit. Për sa i përket temperaturave të ajrit do të uvijoj në zbritje në mëngjes, po ashtu edhe në mesditë duke regjistruar vlerën minimale -3 gradë Celsius në zonat verilindore, ndërsa maksimumi në mesditë 13 gradë Celsius në zonat e jug perëndimore. Ndërkohë era do vijojë të fryjë mesatare me një shpejtësi 35 km në orë në drejtimin kryesisht veri përëndimor dhe kjo dhe të bëjë që në brigjet Adriatikut edhe Jonit të krijohet dalgëzimi 3 ball. Ndjekim tani tabelat me temperaturat minimale dhe maksimale për nesër në qytetet kryesore të vendit rreth Europës. Pra dhe moti për sot dhe nesër në vendin tonë, në rajon dhe Europë. I falenderoj për vëmendjen, bashkë më takofshim.